Shumë na jam në hinë politikë. Në politikë, unë jo, Naimit kanjëherë ja sugjeroj. Për me? Po. A e ju ka bo ftesë nëherë për me thirrë dikush? Jo, kur të keni Naimin i bëni to po, pyetje, a une... Që tira moment që tash. Po, a une, kur e kum... A di kur ku fillu unë me dëgju politika. Naim, veç pak, a thohet prit thirrni Naimin, kur të keni po, Naimin. Ta jepi përgjigjen ja, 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 ja. Që këtë totalisht mungesë respekti. Jo, jo, s'është për respekti, a the vetë. Po, në diq tash kesh me ty, a je me mua me Arushën. Po, e, që ta fut kjo në fund të emisionit. Në fund të emisionit që të... Qa në fund jena? Jo, jo, Nuk ki mikrofon, veç hajde qëto. A je me mua me Arushën? Hajde qëto s'ki mikrofon, kurgjo mos fol. Veç hajde. Veç hajde përshëndetëm një herë. E, që, faleminderit shumë. Mos e pot, mos e pot. Shani, mos e pot. Shani, va të shkam, po do me i politika. Nuk ka mikrofon, s'ka mikrofon, nuk nihet. Një herë Afrote. Çe. Çe, mikrofon. Një herë, një herë akoma jo, veç kur të hin politik kam me hi vrullshëm. A do me qetë partitane na me me ankadru? Jo, jo, hi dikun. A të ka ftu dikush? Futet dikun. A do futet? Jo. Naim, a të ka ftu dikush, Nuk, ajo, nuk e di ajo? akoma. A, nuk. A të ka ftu dikush, ajo, ajo? A të ka ftu dikush, Jo, ajo? jo, më më ftu në për vite më kanë Po, ftu, dhe që ato po tham. Po në realitet S'ka qenë i gatshëm atëherë. Në stilin, Naim, pse s'po vjen të na bashkohesh, hajde na bashkohe kështu. E kom thënë, jo, se hajde ma mirë akoma jam në skenë dhe ma mirë. Pse çka është problemi? Unë besoj që e keni vendos për me rregullu politikën, sa atë Po, moment që hyjnë po, në rregullu. Po, po, besoj që po. Kjo është U kry Naim, faleminderit shumë. Unë A veç kaq keni pas? a? Po, veç Që ka kaq për shpatëm, politikë. Jo, nëse vjen edhe në i pyetje, në dilema, Në trasin pyetje atë. po atë trasin. Se patëm dilemë diçka, Apo tri, faleminderit hajde. shumë. Aty jam, pa. Apo 30? Me qysh jam e dorën jam. U kry. Hajde.